Rasti me sekretarin e përgjithshëm të qeverisë së Maqedonisë së Veriut, Dragi Rashkovski, do të hetohet nga ana e Komisionit për Parandalimin e Korrupsionit. Antikorrupsioni është në pritje të dokumenteve nga kompania e autorizuar për kontrollin e fluturimeve MNAV dhe qeverisë për pretendimet e kurdisjes së tenderit në dobi të firmës italiane Leonardo. Publikimi bombave, ku dëgjohet zëri sekretarit të qeverisë, ngriti shqetësimet për sigurinë e trafikut ajror në Maqedoni. Kohë më parë, madje 9 ministra dhe antar të kabinetit të kryeministrit Zaev ka shtruar pyetje, prej se në një seancë qeveritare u është dorëzuar raporti për incidentin me radarin në Ohër, kur ka patur ndërprerje të plot të sinjalit të radarve mbi Maqedoni. Incidenti ka ndodhur në shtator të vitit 2018. Mediat në Maqedoni flasin edhe për një incident tjetër të njëjtë në maj të këtij viti, kur në Shkup ka qëndruar ati i shejt Papa Francesku. Në një komunikat për mediat, kompania MNAF ka njoftuar se incidenti shtatorit të vitit 2018 ka ndodhur për shkak të mos respektimit të protokoleve, duke shtuar se situata është e kaluar për një kohë të shkurtër, kur kontrollorët e fluturimeve dhe personeli teknik që ishin ftuar atë ditë të shtatorit kanë intervenuar konform procedurave. Nga kjo kompani sigurojnë se qielli mbi Maqedoninë e Veriut është i sigurt. Serioziteti i problemeve për sigurinë në transportin ajror dhe hekurudhor ka detyruar organet e kuvendit që në vend të komisioneve kjo çështje të diskutohet në seancë plenare të Parlamentit të Maqedonisë së Veriut. Shqetësimet u ngritën për punën e sistemit të radarve për kontrollin e fluturimeve, si dhe pas fatkeqësisë hekurudhore të trenit transportues në afërsi të Kumanovës, kur 11 vagon dolën nga binarët duke shkaktuar dëme të konsiderueshme materiale.